Shkarkimi drejtorit të Inspektoriatit të Tregut, Stojko Paunovski, është bërë në përputhje me Ligjin dhe Kodin e sjelljes etike për anëtarët e qeverisë, tha zëvendës kryeministri për luftë kundër korrupsionit, Lupçor Nikolovski. Në ditët në vijim do të emërohet ushtruesi drejtyrës si drejtor Inspektoriatit Shtetëror të Tregut, në mënyrë që ai të funksionojë normalisht. Sipas Nikolovskit, deri më tani nuk ka vendim se kush do ta zëvendësojë Paunovskin si drejtor të IŠT-s. Janë shkelur neni 4 dhe neni 6 dhe kodi nuk mund të vlejë për dikë e për dikë jo. Ashtu si në 20 raste të tjera që kemi vepruar është konstatuar shkelje e kodit. Në ditët e ardhshme sigurisht se do të emërohet ushtrues detyre drejtor në mënyrë që Inspektorati Shtetëror i Tregut të funksionojë normalisht, veçanërisht tani në këtë periudhë kur pritet lehtësimi i masave, tha Lupçor Nikolovski, zëvendës kryeministër për luftën kundër korrupsionit. Nikolovski njoftoi gjithashtu se ky inspektorat do të përforcohet edhe me 22 inspektor të rinj. Në seancën e djeshme të qeverisë, Stojko Paunovski u shkarkua nga detyra drejtorit të Inspektoriatit Shtetëror të Tregut, pasi që refuzoi të punësojë administratorët nga marrëveshja e orit me arsyetimin se nuk janë të nevojshëm. Kryeministri Zaev u lavdërua me shkarkimin e Paunovskit, duke thënë se edhe pse bëhet fjalë për një mik të tij, ata do ta shkarkojnë pasi që ai ka bërë polemizim publik, gjë që nuk është e lejuar për një drejtor që emërohet nga ekzekutivi.